unë nga me timat kam folur herët për politikë edhe e di që ishte në vetvete ishte kritik. Ishte kritik I aspekteve degraduese të atij regjimit të dhunës. U ka përshtypjen që pritjet e mi për herë të parë kur kanë votuar për PD-n. Për herë të parë. 91. Besoj se po. Dhe në zgjedhjet e 31 marsit 1991 kanë votuar për PD-n. Po pse besoj? Po sepse ishin të pakënaqur me represionin, me frikën, me degradimin, me gjithçka. Dhe ki parasysh, aso kohë shumë njerëz kishin shpresë. Sidomos pastaj edhe njerëz të arsimuar me gjas po, 91-92 që ka votuar PD-n, pastaj besoj kam votuar kundër PD, sepse prindit e mi pastaj në 92-shin I mori fshesa, e heqën nga puna, I nxorën disa vite pa punë, kemi qenë shumë vite në varfëri. Ai ka qenë momenti vështirë, domethënë. Po me çfarë morën prindet tu? I mat filloi të merre me tregti të vogël, me shumë pak gjëra, ime më pas pak viteve profesori, po. Ime më pas pak viteve arriti të ri futej në punë si inxhiniere mekanike, mirë po kemi kaluar sigurisht vështirësi ekonomike, mirë ka pas një gjë që shumë kush I varfër aso kohë, kështu që nuk kishte stigmë sociale, nuk është si sot që një njeri që është I varfër ja bën gjithë me gisht. Aso kohë ishim edhe në vitet 90, diferencat ishin shumë më të pakta, më I pasur në Tiranë kishte I Benz.